7 marsi e ka umbur kuptimin që mbart kjo dit prej gati një shekulli e gjysmë. Festa e mësuesit është kthyer në ditën e dhuratave dhe qokave të politikës. Prindrit janë kujdesur që fëmijët të mos i çojnë duar bosh në shkollë. Veçanarisht politikës, nuk i ka shpëtuar kjo dit për të rreshtuar mësuesit, se cili në kraun e vetë. Arsimtarët gjithnjë e merë me tik për problemet e tyre, këtë 7 mars kanë uruar për mes faqes së kryeministrit. Gëzuar 7 marsin të nderuar kolegë. Sot është dita kur të gjithë ne jemi të falenderuar, jo vetëm si misionarë të dijes, por dhe për respektin, për kushtimin, punën e palodhur që bëjmë dhe të bëjmë në fushën e edukimit. Gëzuar. Ko sfiduese, ko kur arsimin po thuhet se ka. Edhe kryetari opozitës me të vetët ka qarallet e arsimit në vend. Ne do bëjmë gjithçka që të jemi në kraun tuaj derisa jo vetëm të mbushim të boshdoqe, po të arrim të vendosim Shqipërinë aty ku i duan familjet shqiptare, fëmijët shqiptar. Dhe mbi gjitha prindit shqiptar që janë dhe prindit që paguajnë gjithçka futën dhe mborç për atë që e konsiderojnë si gjën më të shenjtë arsimimin e fëmijëve të tyre. Për ministren e Viskushi, kjo është edhe festa e saj. Ndaj në aktivitetin e 7 marsit, i bëri një surprizë vetes. Unë sot këtu kam ardhur për mësuesen time dhe jo për ministren. Kam ardhur për mësuesen e Visin. Do doja shumë që ju të dini dhe të kuptonit një ditë se sa keni ndikuar ju tek unë. Në përditshmërinë time dhe në karrierën time. Ndërsa nga presidenti Ilir Meta kërkohet më shumë mbështetje dhe vlerësim për arsimtarët. Gëzuar 7 marsin për të gjithë mësuesit, pedagogët dhe profesorët shqiptar. Mirënjohje veprës tuaj të ndritur dhe suksese në misionin fisnik të përçimit të dijes. Por mësuesit e din mirë se ky është show i radhës dhe pas 7 marsit çdo gjë do të jetë si më parë.